Spektakulare, një ndeshje ndej tamam për derbi që quhet. Besoj se e morëm hakën. Mobilizimi ishte në maksimum. Ekipin e Sarandës e studiuan me detaje, e dinim mënyrën se si luanin, pikat e fuqishme të tyre.
dhe punuan për të realizuar ato dhe kjo ishte suksesi i lojës sonë. Me gjithmonë dhe i mbizotruam në gjitha drejtimet, dashë nga fizike dhe dashë nga taktike. Rezultatit këtë zërë të regonë së mirë i këtë, një lojë fort e denjë për derbin, por do të mbetet në mënë shpirti i garës futbolistëve ta. Besoj se tifozat janë të kënaqur nga përfundimi i ndeshjes dhe unë jam shumë i kënaqur nga ekipi dhe sigurisht edhe nga rësullet i tifozave të cilët sigurisht dhjetë që janë lojtarit të mëdhjetë në fushën tonë. Faleminderit, i falenderoj gjithë sportdashit, falenderoj futbolistat për shpirtin e sakrificës dhe për fitoren e bukur që i dhuron qytetit tonë. Suksese, faleminderit.